Këtë të dielë, Franca ka zyrtarisht president Emmanuel Macron, i cili mori çelësat e Champs Elysees dhe u betua si presidenti I tetë I Francës. Paraardhesit I Hollande I mirëpriti 39 vjeçarin me buzëqeshje dhe me një shtrëngim të gjatë duarsh, të dytë më pas hynë në Pallatin Presidencial, ku Hollande I dorëzoi paraardhësit, detyrën dhe të gjitha sekretet që vetëm kreu I shtetit duhet të ketë në zotërim. E me sekreteve janë dhe kodet nukleare. Në fjalimin e tij pas ceremonisë së betimit, presidenti Macron u shpreh se bota dhe Europa ka nevojë për Francën dhe se vetë kontinenti I vjetër do të duhet të reformohet. La France n'est un modèle pour le monde. Franca do të jetë e fuqishme vetëm nëse është e suksesshme dhe e begat. Franca do të jetë një model për botën, vetëm nëse është shembull. Ne duhet u kthejmë francezëve shijen për të ardhmen dhe krenarin për atë që francezët janë. E gjithë bota do t'i kushtojë vëmendje asaj që mendon dhe thot Franca, sepse ne të gjithë së bashku do të shkojmë për të I frikës dhe ankthit. Së bashku do të jemi shembulli një populli që ditë afirmoi vlerat dhe parimet e tyre, ato të demokracisë dhe republikës. Për dekadat tëra, Franca ka dyshuar mbi vetveten, por bota dhe Europa ka nevojë më shumë se kurrë për Francën, do të rikthej francezëve ndërgjegjësimin për të besuar në atë që janë. Bashkimi Evropian do të reformohet, sepse kemi nevojë për një Europë më efikase dhe më demokratike. Në fund të ceremonisë, Macron përshkoi Champs-Élysées deri tek Arku I Triumfit, ku vendosi kurorë me lule tek vari ushtari të panjohur. Sigurisht u dëgjuan dhe 21 të shtënat përshëndetse. E gjithë ceremonia e betimit u zhvilluan në masa të rrepta sigurie, pasi Franca ndodhe në gjendje emergjence që prej sulmeve terroriste të vitit 2015. Mbërritja e Macron e Elize dhe jo vetëm u prit me duar trukitet të qytetarve të cilët kishin dalë për të pritur presidentin e ri. Ndërsa bashkëshortja Brigitte mbërriti 10 minuta para ti dhe sigurisht nuk u la pa u komentuar edhe veshja e saj, Louis Vuitton, e cila sipas mediave është marrë me qira. Emmanuel Macron një javë më parë arriti të fitonte bindshëm votën e francezëve, duke mposhtur rivalen Marine Le Pen. Macron, kandidati surprizë dhe mbuluesi I partisë On Marche, u cilësua fryma e re Europës, pasi I ka premtuar se do të forcojë unitetin e Bashkimit Evropian. Macron do të jetë presidenti më I ri I Francës në moshën 39 vjeçare, që për kruzimin të Napoleon Bonapartit si perandor në vitin 1804. Presidenti I ri përballet me disa sfida të rëndësishme, përfshirë papunësinë e lartë, veçanërisht me shtrimin në Francë, si dhe rritjen ekonomike të jetë të ulët. Synimet e tij janë të forcojë investime dhe të krijojë një model të rritje ekonomike. Ndërsa takimin e parë zyrtar, Macron e zhvillon këtë të hënë me kancelaren Merkel. Ai pritet gjithashtu të emërojë edhe një kryeministër të vendit.